Përshëndetje miq të dashur të Kosova Info. Unë jam Agim Pajaziti, apo siç më njohin në emrin artistik Gima. Po fillon një emision që kushtohet personave me nevoja të veçantë, që do të quhet jo të njëjtë, por të gjithë të barabartë. Emisioni që do t'i prek të gjitha sfidat e kategorisë tonë, të gjithë talentët dhe talentet që janë të kategorisë tonë, i ftoj të bashkëpunojnë me ne për realizimin e këtij emisionit. Ftoj të gjithë vullnetmirët që të na bashkohen dhe të na mbështesin në realizimin e këtij emisioni. Me mua Gimen, shihemi së shpejti.